Ja, më përshëndetje gjithëve nga unë nga Chef Sula. Por, çka do bëjmë sot? Sot do bëjmë një supë. Do bëjmë me mish kingji, do bëjmë me patate, me karota, edhe me edhe qebard, fresh, me bizele, edhe poshtu me domate, me qëshi domate, edhe do qesim pak speca djeks, edhe do bëjmë edhe me majdanoz. Poshtu, vish do prejmë copat vogla, qep, karotat, kemi gjitha përrimet, por nuk gjele gjo tjetër që vish të vazhdojmë. Edhe po ashtu dojtë coptojmë gjitha, dojtë coptojmë shumë copat vogla, dojtë coptojmë edhe dojtë skuqim. Por, spori do skuqim mishin e kingjit, cilën e kemi gati. Ja, po tani do presim pak tigonit në zajet, edhe kur tigonit në zajet, dhe qesim pak vaj. Kjo është një mish kingji, por është i coptum, copat vogla, se si shefni. Mish kingji coptum, copat vogla, edhe do e skuqim. Spore do skuqim, e pastaj do i qesim gjitha gjona që do i përgatesim avash. Po thuja që tani është gati, kja ka morë një ngjyrë shumë bukur, ka morë një ngjyrë shumë mirë, cilën tani vish po afrohet. Qa të bonë tani, do e hedhim gjitha që këto që kemi po gati, do e hedhim karota, qep bardh, patatet po ashtu. Qa do e hedhim? Do e hedhim edhe pak hudhër, do e hedhim dy thelba hudhër. Dhe hedhim pak kryp, si gjithmonë dhe qesim kryp. Po ashtu edhe pak piper. Ndërkohë se kjo po skuqet, dhe qesim edhe do majdanoz, cilën kemi gati. Por, majdanozin, vis do të coptojmë pak. E hedhim pak majdanoz. Nuk do të coptojmë shumë, vishë së kërën shkja tani. Shumë me lirë për të coptu. Ja. E hedhim pak majdanoz. Edhe do të përzim tani. Por do e hedhim me gjithë bishta, së kërën shkja majdanozit. Parësyje se bishtat e kanë një langë, ka një langë shumë të mirë, edhe shumë i mirë të asesim këtu se kërë është. Edhe pastaj, do i qesim edhe pak thyme, cila është thyme, well, kja anglisht thua thyme, cila është shumë i mirë, do i hedhim edhe poshtu pak shtu, por këta do i hedhim se kërë është. Yep. Kja është shumë e butë edhe kja po ashtu. Yep. Kja ka një aromë shumë bukur. E hedhem edhe këta. E lëmë këtu. Do e përzi. Ja, për qaj kemi qitë? Presh, hudhër, qep bardha, karota, majdanoz. Po ashtu do e hedhem edhe pak domate që shia. Por këto nuk do i coptojmë, o nuk do bëjmë asë gjo. Fare me to, vish do e hedhim mrena, kështu sikur janë. Ja, pro, kja është një kilë domate, rofli një kilë domate. Edhe këto do e hedhim edhe këto mrena, por këto avash, ndërku që këto jenë të skuq, këto vinë zbutin edhe bonë soz. Kja është shumë e mirë. Por, mund është me bonë edhe me domate të mdhaja, me domate, lëllë domate që ti preferën. Tani, do e hedhim edhe gjatë tjetër, shumë mirë. Kja është spec, por një spec shumë i djeks. Në qovë se nuk e preferon shumë djeks, mos i qitë shumë. Unë do e qesë dy speca. Kam dy lojët e specash, por do e qesë mërëna. Këto nuk do bëjnë një gjatë shumë marë, këto visë do prej
kështu. A shumë se djek se do hidhim. Po ashtu një të nxo do bëjmë edhe me të kuqin, edhe do hidhim me këta mrena. Edhe tani vizdoj përzit avash avash. Edhe tani do alojm për një 20 minuta deri te 25 minuta, do lëm kështu, edhe pastaj do hidhim edhe gjë tjetër që do të bëjmë më vonë. Ja, po si shini tani, gjithë domatet janë për janë shkrinj, që janë shkrinj gjithë domatet, tani ja përfyra që është gjysë gati. Edhe, që do e bojmë? Tani do e qesim një gjatë tjetër. Ndërkohë që unë përpi një gotë verë, do e qesim një gotë verë këtu. Këta do e bojmë me verë, veqëm një gotë verë. Në qovë se ti, ki fëmi të vogjël, edhe nuk mund është me e bo me alkohol, mund është me qitë ujë, nuk kanë shumë problem. Një të nxonë. Por, unë e këtë e kam bo me verë të barë. Tani do lojmë me një flokë jo shumë të madhe, me një flokë vogël, maksimumi një 30 minuta, edhe kja është gati pastaj. Nuk me shumë një kohë, va. E me një kohë gjatë, se supa gjithmonë mori një kohë gjatë për të zi mirë, që ose dhe me bo mirë me një kohë gjatë, për ta bo shumë avash avash. Por kja, një 30 minuta edhe tani është gati. Po thuje që tani është gati kje, si që shini tani është gati, edhe që do bojmë fund fare dhe i qisim pak bizele, që le dikimi këtu, dhe i qisim pak bizele, edhe do i hedhim një gjys lajme, do i qisim gjys një gjys lajme, lemon. Dhe i qisim vish një gjys, kja tani është pak e djekst, po nuk është shumë e djekst, shumë pak, tani këta do lojmë edhe një 5-6 minuta, edhe kja tani është gati për të sërvu. Ja bro, si se shi, tani është gati, kja është shumë e mirë, fantastike. Ja, po, përthuja që tani kam marru, tani përthuja që është gati.